Phyllis Marder hoqi dorë nga puna si shofere taksie për kompaninë Uber pak pasi filloi pandemia e koronavirusit. Tashmë që ndodhet në vështirësi, ajo thotë se nuk i vjen më turp të shkojë për ndihmë tek depot ushqimore. Pastaj vendosa se duke mbajtur sekret i bën gjërat më keq dhe më bën të ndihem më keq për veten. Kështu që vendosa se ishte më e rëndësishme të flisja për këtë, si për shembull po shkoj për të paguar dritën dhe pastaj do shkoj te dhimbja e ushqimeve. Ka shumë amerikanë si ajo. Feeding America, një nga organizatat më të mëdha kundër urisë në Shtetet e Bashkuara, thotë se numri i njerëzve që kërkojnë ndihmë në ushqime është rritur mesatarisht me 60% që kur filloi pandemia. Depot ushqimore dhe organizatat jo fitimpruese po ndihmojnë shumë njerëz të mbijetojnë. Briana Dominguez, nënë e dy fëmijëve, thotë se filloi të shkojë më shpesh për ndihmë ushqimore pasi i dashuri i saj humbi punën. Pas dy javësh do të mbetet edhe ajo pa punë dhe shpreson se depoja ushqimore në Illinois, Hillside Pantry, do t'i ndihmojë të mbijetojnë. Nuk di ç'do të kisha bërë nëse nuk do të kisha punën e tanishme. Nuk di ç'do të bëja pa organizatën Hillside, do të ishte shumë e vështirë. It would be very hard. Banori i New Orleansit Norman Butler është i papunë dhe thotë se ai dhe familja e tij do të ishin të uritur pa këtë ndihmë në ushqime. If it wasn't for the people, nëse nuk do të ishin njerëzit që mundsojnë dhënien e ushqimeve, do të ishim shumë më keq. Padyshim do të vuanim nga uria. We'd be worse off. Zoti Butler thotë se nuk ka fatin të punojë nga shtëpia si shumë amerikanë gjatë pandemisë. Because everybody can't work from home. Jo të gjithë mund të punojnë nga shtëpia dhe jo të gjithë kanë punë nëpërmjet kompjuterit duke vazhduar të kenë të ardhurat. Ka njerëz si unë që janë shofer limuzinash apo autobuzash. Income coming in. Ai shprehet mirënjohës ndërsa fut një pakodjathi në frigorifer. This is what you call a blessing.